Mbrëmora 22 në një fshat të Tetovës, zyrtar policor të stacionit policor në Zhirovjan, kanë privuar nga liria personin M.S. 41 vjeç nga Çellopeku i Tetovës, duke vepruar sipas raportimit të mëparshëm nga babai i tij, 90 vjeçar, se ka sulmuar fizikisht në shtëpinë e tyre familjare. Ai është ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të rastit ndaj tij do të bëhet kallëzim përkatës. Mbrëmora 23:30 zyrtar policor në stacionin policor në Gostivar kanë privuar nga liria personin L.A. 57 vjeç nga Gostivari, i cili në ora 22:30 është raportuar nga vajza e tij 27 vjeçare se rrsill në mënyrë agresive ndaj saj dhe ka kërcënuar. Ai është ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të rastit do të përgatitet para shtres përkatëse. Dje në ora 18:10 punonjësit e policisë nga stacioni policor në Tarc kanë arrestuar personin E.B. 36 vjeç nga Republika e Shqipërisë me qëndrim të rregulluar në Slatin të Tetovës, i cili në orën 17:10 është denoncuar nga drejtori i shkollës fillore në fshatin të Artë se në afërsi të shkollës kanë ngacmuar disa nxënës, me çras një nxënëse ja ka marrë parat, por më një herë ja ka kthyer. Pas dokumentimit të plotë të rastit, do të vijë një parashtres përkatëse. Dje në orën 15:30 në rrugën Iliria në Tetov, punonjësit e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov kanë ndaluar dy femra, VZ 36 vjeç dhe një emitur nga Tetov, për shkak të dyshimit se në ora 15:30 në Tetov kanë sulmuar fizikisht një femër tjetër, ZK nga Tetova. Ata janë ndaluar në komisariat dhe pas dokumentimit të rastit do të vijojë para shtresa përkatëse. Dje në ora 11:10 në stacionin policor në Grupçim, personi EK 34 vjeç nga një fshat i Tetovës ka raportuar se rreth orës 9 para shtëpisë së fëmijëve të saj ka vërejtur se fëmijët e tyre kanë mbetur jashtë dhe në një bisedë me të fëmija i ka kërkuar që të telefonoj qendrën për çështje sociale për të kujdesur për fëmijët. Fëmijët janë pranuar dhe për kujdesur nga ekipi i qendrës për ndihmë sociale në Tetov. Është kryer kyçyrja dhe po merren masat për zbardhjen e rastit.